Atmosfera në ekipë është shumë e mirë dhe jemi përgatitur gjithë këtë javë për ndeshjen me Bregallnicën. Nuk na gënjen pozita e Bregallnicës, është në pozitën e fundit. Ne kemi respekt maksimalisht dhe mendoj se do të dalim me një fitore edhe 3 pikë. Më me rëndësi është që të fitojnë skuadra, mirë po për modi ishte një knatësi e madhe edhe nëse shënë.